Në bas të shortit të hedhur në gjysmë finale do të përballen Universiteti i Tetovës, Vardari dhe Shkëndija Strumica. Në taborin e ekipit Kuqezi janë të vetëdijshëm se kampioni në fuqi dhe fituesi i kupës nga viti kaluar Strumica është favorite, por trajneri i ekipit Tetovar Durim Luma për Klan Maqedoni thotë do të japin më të mirën e tyre për të kaluar në finale. Ne do të bëjmë çdo, sigurisht do të japim maksimumin, mirë po Strumica për momentin është ekip më kualitativ dhe gjasat janë minimale për të aktivizuar në finalen e kupës. Po të njëjtat ekipe do të pallafaqohen edhe në gjysmën finale në play-offit, ku javën e ardhshme do të përballen Strumica Universitetit Tetovës dhe Shkëndija Vardari. Në ndeshjen e fundit ne Vardarin e mposhtëm në Shkup me rezultat 3-1 dhe siguruam pozitën e dytë klasifikimit, ku do të startojmë në gjysmëfinalen e play-offit si Nikoqir, pra po që se vjen puna që të luhet ndeshje e tretë, atëherë ne përsëri do të jemi Nikoqir, pra jemi në përparësi dhe unë mendoj se aty janë gjasat reale që ne të kalojmë Vardare dhe të luhem në finalen. Takime gjysmëfinale do të zhvillohen të premten në Kavadar. Takohen Vardari Universitetit Tetovës në orën 16 dhe Shkëndija Strumica në orën 19. Në kategorinë e femrave takohen Jan Tavolej, Nakovski Volej dhe Strumica Vajzat, Rabotnički Shkup.